atë nënën me fëmijën me spektër autik, të cilën korbat e kishin marrë me vete te parlamenti për ta kthyer në viktimën e policisë që ishte aty për të mbrojtur deputetët nga të verbrit e dhunshëm të Shqipërisë, për ta marrë me vete te parlamenti dhe për ta abuzuar atë nën bashkë me fëmijën autik, me të njëjtin manual që përdorin edhe terroristët kur abuzojnë gratë dhe fëmijët, duke i përdorur si mburoj, teksa sulmonin me maska policinë e shtetit. Policisë për të fare, po vishta nga Kamza, çova çunën terapi, po ishin blloku rrugat. Po. Tuan nga parlamenti më hodhën piper nga syjo. Pra ti ke qenë rastësi aty, nuk të ka marrë njëri. Jo, rastisht kalova. Po kryeministri thot që ty thot të kanë sjell të tjerë. Jo. Bit përballët me mu kryeministri, ja themën çorat. Im zinë me policë. Po çfarë ndodhi aty? Ke parlamenti që në zonë rrugët, ku shkova mirë se ishin hap, ku erdhe të ro, hudhë në piper syve. A i hudhë djallit piper syve? Ja, kërministër, mos të hytë në gjënaf qunit. Të hytë në gjënaf qunit të dritë, bidoje qunit tem. Më nga faqat me mu, Edi Rama. Pra tani ka diçka? Po. Ka diçka? Ky është vendi ku ti po jeton tani? Po. Pra do të rregojmë pak vendin. Po. Ne jemi këtu tek shtëpia sociale në Shkozë. Shtëpia sociale ku jeton tashmë nëna me djalin e saj. Dhe shikoni, kjo është shtëpia sociale. Pra kjo është shtëpia sociale. E nuk ka shtëpi fare. Tani kush të solli këtu? Njësia bashkiake. Pra kur të kanë sjell? Mrom. A kanë tentuar më përpara të sjellin? Jo. Është hera e parë kjo? Hera e parë mrom. Po çfarë të thanë mbrëm? Asi jo. Të thanë që do vije këtu? Po. Po më mirë këtu apo ke shtëpia ku ishe? Më mirë ishe i shtëpia, po dritë s'kisha, ta kisha ujë. Po këtu s'ke ujë? Nëse ka këtë ditë ujëtin. Tani erdhi ujë? Ujtë, po. Pra ky është vendi ku jeton nëna, ku e kanë sjell mbrëm njësia bashkiake the? Njëshi, e cila e ka sjell këtu nënën në një vend. Pra, nga shiu në Breshër. Taman. Një vend I cili nuk e di domethënë. Kjo është shtëpia sociale e 2026-s për njerëzit të cilët janë në nevojë, për një nën me një djalë e cila jeton realisht në vështirësi të mëdha. Ne sapo e kemi dyfishuar mbështetjen për fëmijët autik. E kemi rritur mbështetjen dhe për nënat e tyre. Por ky është fakti ynë, thjesht, ndërsa përjetimi I asaj nëne është krejt tjetër. Ajo mund mos jetë fare e informuar, ose dhe mund tjetë e informuar për dyfishimin e mbështetjes për djalin. E diti që kryeministri thot që është dyfishuar ndihma. Mjova. Po sa vjeç është djali? 19. Po nuk e përfiton. Nuk e përfiton. Jo. Nuk e përfiton. Po e sa po? Po jo, po gënjen ai. Ma shkos pra. E di pse? Sepse unë do e tregoj këtu dhe do e faktoj që fitojnë dhe përfitojnë, pra dyfishohet ndihma vetëm për ata që janë fëmijë nga 0 deri në 18 vjeç. Po. Sa vjeç është djali? 19. Nuk e përfiton. Pa të themi Edi, sajtë të themi, si për sa vjeç është une, po është 19 vjeç. Nëse djali është 19 vjeç, nuk e përfiton, sepse përfitojnë vetëm ata që janë fëmijë nga 0 deri në 18 vjeç. Dhe kryeministri ka gënyer sot dhe me historinë tënde. Ka hym gjënar të tem. Çfarë apeli ke për kryeministrin? Do të themi mos përdor çunin me ata fjalë që përdor. Mos kom qenë fare protest, u ishte të arë nga kam. Pra e thua me garanci që s'ka përdor asnjëri dhe nuk ka çuar asnjëri. Po mirë, pse dole ti në protest? Ç'a duhet ti ke protesta herë përpara kryeministrisë? O vë për çfarë tem, për hallet e mia. Ç'a hallesh keti? Tuan e spun, pas pije, a vit këtu. E diti që shqiptarët kanë mbledhur deri tani më duket, sa herë e fundit që un kam parë, kanë mbledhur 120.000 euro për ty. Për ty dhe për djalin tënd. Ju po gjithë nga zemra. Ju du fart. Ande, që pa me. Unë nuk e di
çfarë njeriu mund të jesh që të gënjesh kaq hapur dhe kaq mënyrë të frikshme. Por kur të bëhet zakon, gënjeshtra të duket si e vërtet. Dhe rreziku më i madh e dini cili është? Kur gënjen aq shumë dhe ajo se çfarë thua të duket e vërtet dhe fillon ta besosh. Këtu është fundi i një njeriu.